Qyr bile qati burri edhe do t'ja marr krahen e kësaj po t'ja kallzoj rrugën. Se s'e duroj unë këto kështu. Farë muti mirë po pasat. Edhe aja shyqyr shkoi pak të vetë. Ishalla s'më kthehet hiç, mi thonë këtij burrit tam me lanë edhe një javë. Se hiç s'më bëhet. Kryt po jam, po ma nis për saj. Bile kështë kryt rallë pa të. Hajde, hajde, luj komt, luj komt. Hajde, s'kam vakt të ditë më të priti, hajde për zotin. Që, prej kur i ka të nisë me përdos në vete? Po, lënë, pse që më pengon ty, a u kthejve ti ja? Sa të përdos në vete, që të marrë një kafe dhe mua, hajt. Që ty më qitë kafe, që më qitë edhe. Po pse, a mos është puna jam, ja jetja është ajo, hajt që. Pa ul kafe, ka da lore një herë atë, ajo. Kur kjo orë të dhe? Që sa jepa? Po, po dhe mi një herë kafe, ule një herë pusho pak. Pse mos me pi mi një herë kafe? Që është ma qatë, Po, me kajmak, ma qatë, u knaq. A po që është, hajt? Që tash po që ma. Po çfarë kafe me ty e ty ka me qitë kafe. Mësë mësë se qare s'ki pa e qitë. Po. Ani që shka love të të? Valla u knaqa. Po dhe po, Ti a i ke bo punt? normal. Mirë, s'ki, tjetër sa që e bote. Edhe namën e kishit mirë. Kitë namën sonë i kishe gojtë, vëlla me thonë drejtën. Pse, shka po do me thonë ti me këtë punë? Jo, më po tha me mirë. Thash mos po do me thonë sen tjetër. Ja, shumë e mirë. Mos tani zonin punon në tam. Ani dhe së të livdu jam. Bela ja po vjen më po, ti s'po ka askush marrë më të po, moj. Aja mu konë ti e mira e nona jute, s'kish jop hiq. Jam të thonë mos fol për nënën tame. Na, ne, unë veç po të kallzoj. Unë ku morë dhe bëll po knasha Po nashta s'kanë morë kërkën ti të kërë për katën, do na ka thonë hajt qëtë. Dy, ma mirë qëtë se mu me qika pa martu. Unë ku morë ku kum dasht. Te mua mos më kallzë, shka me ba, nona jeme shka ka ba, hiq mos u përzi. Edhe ti më konë qaq e mirë, burri jet kish pas veç ty e jo edhe mu. Po ti fare e mire e nona ju të sen s'të kish mësu vëlla. Po ti më konë qaq e mirë, unë s'qa konë heq këto e burri jam ndë këtë shëtor puna ka më të përzon kejt pi shtëpies. Kush me më përzon? Burri jot edhe jam, e si Po kjo shtëpi është e jam, ja. Mua kur s'më përza vëlla, ma përpara të përse ty se sa mua. O, ty Unë që kum po se rastin e s'më ka përzon. Ta shumë, se kjo shtëpi ka më konë e djalit tam. E fëmijës tam, se fëmija jam i parë ka më konë djallë. Po, ti alo se ke nis djalin. Unë ç'të po tham? Rregull. Po qa, s'pi si të vijën e këtë ndryshon kur gjo, kjo shtëpi është e jamja. Këshër ti një herë, apo lind as po lind. Ta na folum na apet, ko vakt, mi fol këtë sene. Mos ma vojti mu gojla a lindja as lindje, se kina me po. Çfarë ftyre, zot. Që të goj boll të madhe e kishe. Qa me Do bëj, ta si mshej. ti, vëlla. Po do kemi ta Bile unë mshej. edhe foli edhe punaj. Ti veç po falshe. Me punu sa së punajshe. Unë E nona s'punaj. ju të le që s'të kish mësu me gatu pas me fshi s'po dishe. Po të të pos ty pse me punu ona? A ke punu gjithë, që shtu alo punon? Po dhe po, po ti me qëtu men, s'të kanë jop për kënd, këtë të kanë jop hajt, me t'ik pi shpijes. Se e ka po nona ju të që veç. Veç i tuj nejt qaty badihava, as s'i tuj nimu as kurgjo, ka thonë bile ta qes pi shpijes në të martohet. Ai thonë ku morë këto ti shumë shpejt ki me hec. Po, po, Hiç mos u ban marak. Mm. Mo i mëti që kam hecën. Tash Unë e ku morë para ti, unë e kur si heci pi kësaj shpijes. Kena me po cilla po hec. Se unë e ku morë këto për një arsye. Mu pas kon ti e mirë. uhu. Ai qysh kesh të knosh, tash dar ta pi një kafe mu ti mirë, si pse erdha, s'majte ma shumë të të të. Erdha me nejt me burrin tem, se s'pat me kanë me nejt. Po, po. Oj Valbon, oj Valbon, hajde nonës me bo bukën. U, pas ka ardhur edhe drita. Po, po. Hajde moj të dyja, pi kuri tash ti vjet djali me bëhe sillën. Që po quna, non, po quna, Hajde mo. Qu qu Po, hecë te, ku na kanë ki kurdis. haberin, po ta livdojnë mogjën. Hajde, Po, shko po do bane. diku se me naj një me tonë me itën pa bëk. Shko, shko, hajde. Jo, të zot. Shyqyr bile që ati burri edhe do të t'ja marr krohen, e kësoj po t'ja kallzoj rrugën. Se se durojën e këto kështu. Po na morë, o Valdet. O, po, po, hajde. Po që që pas që njës të ndokët, ti mo le punin të mjati. Oh, vallaj që besa. Hajde bërë, hajde. Hajde lu. Le, le se s'ke bo kur fund hajrit, po hajde, hajde, hajde bol me nej llap, le. Tash të eki të sene pi ushtë. Hajde, o, ti jek, po hajde kon, hajde, ole, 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 jep jasë, jep, jep jasë. O, gra. Merhaba. Ajo mirë. Vallaj për mirë me thonë. Mirë me thonë. S'ka mirë me thonë më mirë. Tyve. Të gojë, të, të hollë, të dertë që është tyve. O, vallaj, ti hanë da një ankuse, vallaj, ti be gjam paq. Po vallaj. Ka njerëz thonë inshallah, hasmi nuk e shoh, ishto hollën e dertit mirë. Ka njerëz po të mënojshin qanë shumë që nuk po di që s'ka me bo. Për marrë sakitën bile po dalë normal, të heki pak. Mos ishte vjetë siklet. Ka da, ka dalë, këtë kanë më bo. Po, me po, po. Që? Arifi i la kej. Ti? Valla po e që së shkova heq më rrep. Po, vallaj, ta kom qu selamin, po s'ke dish me ardhë. Jo, S'ke di. vallaj, po kesh, kesh të meshteri e morë anusën, se ka nejtë do det atje, edhe unë banonën ata, e nejtë, vallaj. Këtë ka tunë janë konë vërën tarifit, vish ti s'ke ardhë. Valla po, më ka mirë marak. Se ti qysh ai sa herë ka orë për për çdo sen ka orë, për të mirë, për dashme, për dekë ka orë E. gjithë. Rahmetlia vëllai nuk u koni keq. A, ai vëllai vet ai, e Sinoni. Mos ta pref tullën se mos më keq. Ai hanë dënë o konë dallavergji. Vallai, është menon që dallavergjive që kon burri mirë. Vallai rahmetlia pa me keq, veç. Rahmetlia o konë i mirë, po vllavi vetë o konë Po, po. me qitë pasht. Alla, S'ma do zemra herë diçka. E shkaj të bon, shkaj do lalla ile për e me se ashtu Po. ze batën pak o ma jetën po. O, ka zonë holli me do belagji që nuk janë të ditës shanë dhe. Që, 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 që. Po kush janë mërë ata? Kush janë ata paqezi? Po janë da haram vosh. Po Që mos kush? ta pevshin udhën, se mos e më keq o për ta. Mëre, ti, po do mu me, qa u bon? A po të mja dhënë udhën? I shkon një anë, dë nuk e kisha pas problem. Po janë 7 vëllazni. Sa që mja kur gjun, gjun shkep, nuk gjun truq. Vallaj mirë e ki, mirë po. E, me një sa që me i rrok 56. E din është e Zabelin që e blejta në para një 2-3 vjete. Po, be, po, kur su nuk pa të bona atë me, me, E. me atë zabel. Tash më kanë qu, më kanë qu lofe që kishe se kom pagu. A anë e vllavi ti dhe të madhën, ja kom dhënë këtë parët. E tash ata tjetë kanë qu fjalë që ja më në e dhënë parët, ja kena më ta marrë malin. Tash jam në hall. Ku mi marrë tash paret? Në Argjita bona dasëm. Boll keq ka bo puna. Më mos më keq. Nuk di njeri as çka me bo. Kesh të mingja, i kallzova mingjës. Valla e tha Valdet. Ti be mingjës sa unë e du shumë, ti e tha që të kam si djalë. Valla i tha unë i kam tha hallet e dertit e mija. Se shtek që i hi tha më delo, tha unë e me ata. Tha neve s'na i qetëm me ta. Se ata ketë këtë na hi e këti ketë së katune janë emën. Se flitojnë belos ata. A ke menu që të farë punë me qitë një zlijat? Nër burra. Po valloj po djova që te. Se bela gjitë nuk njën për kërkon heq. Ata as kanë od, e nuk kanë as kanun, po nuk kanë as fej. Ata bojnë veç që që thot me një vetë. Na e kena një kanun edhe një ligj shqiptarit. Me bo më najt të edi, me bo më najt terezit një me pak. E dina na shka bojna. Nuk jam të pos për gojlën e pse janë 78 ata. Po. Ma shumë t'ja bos gojlën e shpijës. Se me bo më vakine i sen mue, dy gratë e shpija plus nonën, nuk di shka bojnë. Hajtë be jaran se sa të më kish mue, që kjo agroni ka më dalë krahën e dan. Mos u ba mana. Qa bone bi? Se jam vëlloj të drejtu që të. Po, a i kryqe? Po, Bërë punë që është të bojë? ajo të pi kafe që aty në bar. Po, a? Po. Ani, pjeve te? S'po kam vaktë në e pi, kush më jam po punë, ajo për rike, veç për rike, që të ka nej gjitha? Kush jam, i valbuna qëfar ti? Ajo ka punu më i bi, vëlla kur së nalën. Drejt po të kallzej, po tash ti pak ngërç keme, pak edhe ajo e mërzitet, e sene se ndryshon që sa vjet kanë punu që to, kur nuk kanë ardhë, kur zoni s'ju ka një. Ama për se kjo te pak e ka pak mërzie, do të me kuptua ti je ma e ri. E ko mërzina mua, e ko me burrën e vet, unë s'kam faj. Tash e mua s'ko nevojë më posa si noti asan heq. Punë kujna mi bo bashka, e po ka qa veçën mi bo punë, s'pe di. Jo, jo, ajo, ajo i noti, jo, s'po tham që ka me pos diçka, po pak është mërzetshëm, është pak, dyqysh, pak Mërzi që e rëndë. tani mi gjujt teshat në përtuka? Vëlloj që kem nuk di shka, shka u bo këto. Edhe nuk di se Valbuna që si sene kur nuk ka bo. Ngëm këni nonës, me ngu ato, me krejt fojin ti që i ke gjujt teshat. Më të ngu tyje, ti po thu, aja i ka gjujte. Tash ti unë s'po di që kem të dyja ju kam njejt. Nuk po di çka me bo, e. Unë si gjujt teshat e burrit tem në përtuk. Po dhe e qështu tha, atë burrit tem si gjujt, tash ti ku me ditu në qilla i keni bo këto sene? Ka ne gjejtë ti mledhoj nona, mua ato. Jo, unë ty, ty gjitha ti mledhën, po u që edhe ajo e po, kur, kur dula unë, ja thash ku me di çka ka po. Si era, tu go, tha unë s'unë e duroj, se ma mi ka gjujt ishat, kur erdha, tash ti s'po të njeri kujna mi besu, pasha zotin. Vëlloj nona e po më bëll, punë pja baj, kejt pja baj, a veç po kish dalë qështu si sot, çdo ditë kam me dalë me pi kafe, unë e mja bo punë. Qështu kish qef ajo. Ani që kem se pak je ma e re, epi zar pak, epi. Epi zar pak fillimi, pak do të me thonë me morë një emër, me të po këshia, me thonë qëfar muzikë kishin marrën. Pak ti do të me punu bash, e që të ditë, se ato, ato e kanë po, e kush vëlloj nuk ful keq për ta. Po të kallzoj. Për na fo, ka e di qështu, ku ka kone shkrunë, se Valbuna është shumë e mirë. Vëlloj me mua s'është që mirë. Qyre, unë edhe ty du shumë, e po edhe për Valbunën kam shumë qyra, drejt për të kallzoj. Se ka punu këtë shpi pa hile, o munu për këtë shpi, shumë ka bo për këtë shpi. Shumë prej si ka o kur së no, kur haloj edhe në mua qitë s'unë ka aja. Vëlloj Me nonën. nuk e di, ama s'un e suj me duru ato qështu. Se veç unë, a jam, është edhe aja nuse si o njejt. Po. Të dyja duhet në bashkë, ja heq, unë veç Po. unë vetë s'muj mi bo. I kom thonë, edhe Valbonës i kom thonë, kape se është e ri, edhe ajo ka thonë, unë unë kam u munu, kam e mësu krejt, mos u bën marak edhe ti. Unë kam, ajo ka thonë kam munu, po si erdha pi nënës teme, me njëherë i kish pas met hatri që kom shku. Po pak edhe kes po ka ku me shku, e pak, do të me kuptu çka. Po tash unë edhe i nësë s'kam valloj çka mi bo, boll po mu nëna, ajo po marrë ke me njësë, po ti ke mu kthy mo. Po mirë është me shku mire, nesër inshallah bash me fëmije, i rritni të dyja të bashkë, si motra muni më konë, si motra. Ka shumë raste, nuk jeni të parat. U, që tu me janis me dona për kreqi, i sheni si motra të kalue. Nuk jeni të parat çka. Që me kalu si motër me ato, si erdha me ki kesh pjesë të jamja, unë jam nusja e por këto. Shpia nga nonës, kur që të trope kom po, as së shpia jam, as e juvja, as e kërkuj. Shpia adetet e katunorëve, të kejtve janë, hala s'kena mbrina me thonë je shpia jem, je shpia jem. Shpia është e djallit, u kryt është e s'ka, shpia, shpia, shpia. Hala unë s'po tham shpia jem, e ju ka shpejt ku ki bo me thonë shpia jem, e shpia jem, a? Nuk thash unë valloj, ajo më the ke mu, veç po të kallëzoj çka S'keni më tha. met ju nënës tukën me do ashtu ja jemja, ja jemja. Këshyni, naj punë, naj marifet, naj sen qështo, me fshije, me lasë, jeni për me do tukën jo. Vallaj na nuk e di unë, inshallah nuk shkon qështu. Inshallah, inshallah. Hajde se po qëna pi baj edhe të punë, ma mirë. Na ne qu, qu. Preja se gjyna, këto për me pedu, që ke mirë po duket, sene, po s'po dhe njeri. Kujna mi besu, nuk jem të ditë. Edhe qështu, po, se ba atëherë, gole se sa të ka mundësi, jo në ka më dime. Po të rrit mirë, o agro, të rrit, se di që Edhe pak se që se dërë, vish pak që se shkon menja, pe di. Dalmi para akshomit, ja prej na udhën, Llavoçkën e babës të hapi edhe të mingjës e mormi. Bash që të dishta me dojë. U mvyn jo. Ti ja ze udhën ato në knena në prit. Llavoçka i ka soqme të gata, zgjenohen qështu, jo drejt. I kap min troq. Me bo më ta pru shpirtin që to e kam fjallën, se s'ban më gut njera. Që ato dhe nishit poshtë, se vëlloj U mvyn vëlloj mu një. Një Jam llovoçkë. Mu gut, nuk guxon mu gut. Shërnej Ta ta pushkë, kana. në llovoçkë i ki. Krejt i kena. Kur ta bin shpirtin qëto, edhe ta shkelin prakin e derës që atëherë të në fulmina. A me she, sa mira me pos një krah. Krejt gjithmonë kanë thonë, lumi ai që e ka bile një vëlla. E, mo zoti së foli as vëlla e baba më la herët. Po më ka qenë zoti një shok, me she një jaran që E po më del inshallah, mazi se vëllave. inshallah dhënë ty të kam të jetën krah qështu. Po, këni me harrova. A mos fal qështu se po mërzit. Aj se bëhet mirë, inshallah, bëhet mirë, os koqone, po thash me takoj një dert me ty, se s'fu kam me kom me fol, vallah. Po, e deta, e zateta, Arbin, Arbini? Dallavexhije, që më mirët me rrene, me lëpe. O, Se s'ka punë më të meq, ai. Ai që se këshirë me lopët e katum që këshirë shumë. E, Ta dhe ka lajle. i thash, me moni keq një nata, dhe me të mbledh këtë bashkë, me u teme, izmet kena sa dush, kush me bo, me pjeke pjekëm, e më ta bo një nej që thujmë, po t'i thirrmi të këtë fundit e shahirat, të thirrmi në botën islame, ta pak se ma plese, jo ko hje oda. Hallojt pas ka shku një men e mirë. Se na më aty nuk i na mbledh, ko që një ko. U, se moj men, Fleste tu kur ja kon gjallë. Ma herët, bab gjyshi. Na me të lija, Allah, ba, baba im që së shkike shpesh në për Oda. Po po më do kë që, se dhe të mujtë me vrejtë edhe ti, diçka ti hupë edhe dhe zrejti oda. A ke po nuk jam të mbledh mos i ma herët. Ma herët, mi thonë dikojnë a e kena më mbledh në odë. Nuk kanë desh mi kallzu 2-3 javë ma herët. Që mu bo gati. Që ta e... Badiava i kallzon. Valloj, më të kallzu drejt, baba m'i përmenke, hanë dënë këta në Leqan. Me shahira, shahira që janë, Po, po. këta të Mleqan. Edhe, vllaznit Gashi p'i thëshin. E Saline Verizin e, Isla Çevën e, plot qështu. Vallaj kish bo mirë mi thirrë. Me mujt me mbledh naj, naj natë qështu, e me bo një menzë t'mirë, e kë ka mirë mi thonë atina, le ta bje te unë me pjek, se e kam furrën ma të madhe. E dhejni ta? Po, Mu më tha, s'ka nevoj kur gjo, tha, unë të pedu me pru, tha, bakshesh, tha, mos i thë bën që eh, mbledhim. eh, ani, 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 ma që, po s'ka thonë që ashtu, Po Ani. vallaj se të dallavergji si ka vaj. Hesëm ti besu. Qa të ta rrej shpinën për mos ta marrë grupën. e. E po, a po mi le shahirat mue? Kësa here lemi mu shahirat, mas ja i pas ka fol mishin. Shahirat edhe plesh të katunit mi thirri thirrte. Unë e shkoj e thirri dojën e mi gjallor të mi këta këtu pare i thirri. Oj, a, ani be, ani. Ha, Ani, qëto po të bëja me me gji. Bile qëto krymë se o një amanet këtë që tonë, po ma loka. Hajde, ani, ani, u kry. Jo, jo. që të ke fundi që të pritojsh nuk ka problem, dalë E vallaj, thash me qëta plesh të katunit, ma mirë me fol ti se ndryshe je ti zot shpije, se ne i thirrë, di. E, që t'argat tani maj pak. Pane pak në me shatë më shumë një mu, zoti shpërbleft. Amin, inshallah, kejtë E, po asë me pak, që të i kam më do punë të vogla që të se po më ha shpija vallaj mrena. Dhe qysh po më duket që si po i mrena po më bjesh në kurmi për mi krye. A si e ka da ka dal, unë e kam njetë me shku mi këshyrë do blece, po më duket ja këshinis më mlëshu. E po më hupin a i ka, i ze nota, e ta na mdesin. Ja Allah s'ki paj. Ja hec, ja hec se edhe unë kam do punë që të. Inshallah për të mira. Hajde agrane. Pa ne pash islamin. Qej selam. Thuj ka thonë agroni, do koshiqe. Në resh mi thuj edhe një trime asi thupra. Hajde, ho, ti po mime si kosiqe. Po, sha me Hajde si bo, tham, hajde hajde. si tham. Hajde. Mos lavë zoti, va një shok të mi, pa një dashamir. Çfarë kohë e ka ardhë? O, nuk ka thonë Vadiova. Një fjale e mirë, një vepër e mirë jetë këtë dynja. Bane shka të bane, Dimitra Qepin, kanë më shtinë dhej, edhe së mërë vesh kur gjë. Hajde, inshallah. Edhe fort mirë që i kish ku kjo farmene. E, pas ka bojnë sa u për të miraj, po Thash edhe na mos jena din shoqënia se ne më janë imunën me veti. Ti një kenq, Po. unë shahirat. Halal, halal. Që ti. Faleminderit. Ti e bje qatë kenq, unë i bi shahirat, edhe ato Po më kushtojnë. ka thirrë mua hiq. Edhe ty, edhe ty. A, Edhe mu, se nështë më ka thonë veç me pru kingjin e me Ja, hec. ja, edhe ty, edhe ty, e. E, Ani, ani. E kur dëri mu mbledhë? Allahu i gjonë s'di. Qështu më tha, qështu po tham. Qështu në laf mas lafi. Po. E, Ai mas... Ai mas kingjave të huj po ban, po ani, ani, hajtë se ja bëjmë qarën, ja bëjmë qarën. ta shu bena me se këshyrë më shtri, dhe. S'ka për t'ju rënë. Mos u Ani, ani, shtrydha jo, jo, dhe s'po, desën unë ashtu, s'po prishi pi shoqnisë kur gjon. Ja, mërë, s'po dana. E, qështu vallahi. Ele, së në banë me shku, Arifi që diq. Edhe i Arifi? thash, po, ja përmena vallahi. Po, valla, se në shkum heq. Ja përmena, thash, veç unë jem kom pi juve. Thash, jo asë asë erdh as kur gjo heq. E se na ke përfaqësu ti. Ndryshe unë me shku vet. Ndryshe unë me shku une. Ne mund t'ju me fol. Po kur ti jesh vet, ma njerëzillako. A din qysh, hajde se mbledhëm shkojmë apet bashkë. Ja, u knaqë të shku. A njeri nuk des 100 herë, një herë des. Po, Një herë jo, mund një të pami, Hajde se e po mja ka vakt. dekën edhe dasmën hak e kena. Po hak e kena, po E. ka koha ja, nuk, nuk, nuk kryet deka me një herë. O, kur së mushe, as te as aj qetë. A di shka? Hica unë. Hajde! Vajno. A e tha? E si su po qunë o mua. Re, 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 mos e qu. A u ludhët, jole? Po, lodha, me pak vajno në lodha, po... Ka njerë, ku gjo sa bën e lodh, një shka ta bën, E, po tjera shka ta bën... Halkit, dere. e valla e, e ke lypë, jole, pak. E ke lypë se pak. Se dhe në Po shka e bona. ke veç qëto. Ai e, pak e, pe di që e ludhe, që po thua po tjera sa në he, po gratë në bërë në ashta, e çka ki? Jo, me kure progona që dritet, atëherë, më dola me nënas, në bërë kumin, të dyrt, a vyta dhe mora sa kiqe në shkova në malë. E valla dhe virë, po të Se thamë po pak drejt, nasit mali. pak je gutët. Je gut me Që bjeqe. mora Po, Të nona, po, po najti të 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 Po s'është, që që për të nona, për të nona e po që mure krejt be birë, u gute pak, u Ja, gute. në s'të gut, ja, në s'të gut. Jo, a? Jo, mëre, e shë me prit, halo, a se kështu ja ka pas marrë të. Qyre, o im të thomë ka posa, po, be birë është tirë me dy gra, pasha zot ishte. Ai me kunata gjinja e mbo kër shpia. Pash, Po më keshit me një fjalë të babës, Rahmetlia dhe ke, dy rreje dhe ke të bëjnë zarare. A dy gra nuk të bëjnë pas zarare. kanë tek ty, të pas kanë tek. E, jo, pasha zotin, ajde pse po tham, se për me po bjesia, se po, pasha zotin dje dola, kur dola, një Allah e di cila. A e the ke mi ka gjujti, Se llabe, të dyjat. nuk të janë rrogë në mes veti, Po, a? po, Valbona këtu dolë, unë thash qyri, këtu dolë ish posira, si rufia, s'di shka më tha, u, a, peshoni, se në duroja nikni. Ku shkova, aja drita. Mi ka gjujt teshat e burrit tem tuk, sen, unë i, i kopa të teshat, a shumë po shpëlloja, pa ta ja, unë i shpëlloj, tha po aja, tha, su në duroj qështu, a, Herët ja pas ka nisë ato. A, va, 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 o që dita. Allah i bënon. Më po më duket herët veç. Mirë jo. Ja, mirë. Pa kontroll koll shtëpia këto, pa, Pash. pa ditë kur gjo, s'm ka zëshim herët. Po hajde birë, po unë unë këshim e një mos po nrejqem pak, po po më duket shumë kërshim të shumë. E që besa. O valla bila. Ja ku mi po dërbe të dyjat, e mos me kuptu me fol, ja ku më t'i shlu të dyjat. Po jo që po më duket që ke drita ka më të bo tërbe ty. Jo ma no, jo ma no, të na gjithmonë burrë ka Je, kohë. je, kullet burri po është ka isha ajo. Kur e kom po më ndhu që aty ta këshmoni lima. E lyke trupi. o, o, Ja, me mojtë vetën e mongë. Au, qysh pe mojke. Thash, ku, ku ma ke gjuna kësaj, ma bunës mi thonë, hem kështu, që ka jam, që ka ishtu bo kja. Valla bënon në një anë, kja e re, po, po të edhe me mojtë vetën, Po, me familjen e mirë, të natë mirat e Zotit, edhe në. Gjëna mi thonë se keq. Po, edhe Valbona, aja nuk ka që është e keqe, dhe aja është e mirë, edhe mashallah punë të i bën krejt, Ja, po, e utë. s'kish pas, po, e s'kish pas as nanë që me, që me marë, me drejtu, me mësu do sene që nuk bën, edhe që lloj vetë, atë fort, s'pjam në menën, kur as marrë me pas, kur gjë. Me një anë po më dhimet, Gjëna. po s'po kam shumë e bon. Një edhe mu, po më dhimet Valbona, veç kjo ish, olla, olla, kjo po kështu, edhe nanën e po, nanën si zuj, edhe kish laf nana vet. Nuk u mor me mo, po dike, po dike se ty be, aja qika nusja më herët i tha, ka me shku te nëna em vjen, nëna em u merre, ka me shku, aja, aja e meqme, po jo, nuk u mor me morën, jo, po qysh ti ka renët kjo? Që që... Po, jo, jo, edhe nanën e kish. Ja, kjo, e ki Valbona qena, Valbona. Veç punon, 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 po tash ti djali jem edhe këse i del, edhe pak eh, kjo Valbona ka ma i nati, se ja ke pru dytën. E kjo me zë vetën pak ma kral kjo. Vëllai Drita më përmeni të orë bile tha Tha, adet tha nëpër shpijat e tona, tha, kur të martohet djali, tha, nusën me qitë nëpër kojshi, me qitë nëpër me qu nëpër dajë, nëpër teze, nëpër halla, tha, pse s'po më qoni mua? Po po m'vjen zor be no, vi, vi Valbonës, po m'vjen zor. Pi Valbonës, e Valbonën e kena qitë ka, ku kum shku e kum marrë, po tash qysh më vjen me dy edhe mu pasha zotin po vjen marre. Pse më marre? Marre po vjen se qysh si, se di shka me thonë, më su vute. Gara më keni në i llafte, pse ka fol Filania, Zejnepja, Fikria, Milehatja, ku... E, me fol këto folin e s'nalën heq, pse a pe din ti që s'po folin a? Jo, me me fol ato mas shpine çka s'janë të fol, po se kam golin e tyne, po dhe me marrën këto, me lanë Valbonën, po vjen gjynah kjo s'më po del kërkon. Merri të Ja, dyja. bet. Të dyja Të qëtë, dyja, të e të dyja. kupin hasmi. Hmm. Aja se ka ala asë një re e del Çfarë mua. na kite ty be dhe edhe trejtë këshirë me bo, do të kupin hasmi. Heq mos të që ju. Pa Veç për notit hasmi, veç le të kupin kete ta din që kush e të martu. Jo të ri. Që atëherë i del floka shpisë. S'kam thonë madje o burrë për 7 gra. 7 gra i bi. O, ku, ku, zat. Ha. Jo më Ja, ja, jo, hajt, ai ai me dy ki mungin. Po, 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 s'kam thonë që badjava që burrë për 7 gra. 7 ku mi pru, veç le të kupin në këshia. Po, po, kanë thonë. Ti ja pëshe vetin të kanë tjerë dy, me morë tretën, ti mo, mo ki mu bo për spital, more birë, ti ja pëshe s'po të lanë kohë me nejt. Ja, ma, Hej, po vjen, po vjen. Ja. Pak që di që që po thuja në rrugë se Asnjë asnjëherë nuk më thot vallai që po më thot kjo qështo, po më thot qështo. E tash po vjen çudi veç. I bi masën e kësaj pune, i drejtoj në këto punë se në shpetor Jo. pulat e kanë pas venin në Koçak, se ka një zonë. E tek na gjithmonë ka knu knuse. Po, po. E vallai me arë të pirrët të samës këtu e mu mu bo Ka se shpije, jo. knu, si me ka një gru, se me ka dy së më kënan, o birë. O më inan, jo me dy, me dy po baki edhe me tri. Ane e këshimi, a pëshe mora është se për një me, a pëshe mi të dy, e po thu tri, po banaj gore, a që mi gjalo, po martue, e sa në ti po thu dhe mi Shka me bo, i no, shka me bo. Jo, jo. Po zgjedhin. Po zgjedhin, po, po. Të të me shi pak edhe vetën që shi edhe me zgjedh. Nuk ka veç hajt. E ti veç, veç boba se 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 njerin e ka pru, se mësit ju konë. Po the ki ja, njona e trosh, ja, kjo tjetra e shkurt, aja tjetra po e s'ke shtrend, kjo tjetra fluktë e vogla, re, po po do me nejt, re. Jo, po, po, E jo, po, valla s'po zgjedhi. Jo, ti s'po Mi zgjedhi. ka bo po, zoti po, rësk mua që të dyja, le të kupen, se gale së të pos të kërkojna. Ja nis na me boj gale, shka thojnë halki. Tek folën, Jo, po. mati, mati kishim dalë fare. Po jo, jo, ti s'ni, s'ni, ti, jo, valla, jo, po. Qa me bo be birë vallaj, po tut na po tjera, si të ni, si t'ja nisin me fol, mos di më në. Din, din, haj si i drejtoj ane. Haj, po a keni bo me bukën e sen? Buk po, thira, të ishin ullë që aty si ka orë drita, të ishin ullë të pi kafe, as të ishin konë të ni. Si kur ai thira, thash hajt, nashta kam bo diçka, pa që këshër ku janë, s'pe di vallaj nanës. Ej, ku? Si, O, zoti, hajde, boftë, se hajde. ty besim të mu që të që. Qa me bo? E zote, shë man, e i kësa se boll. Boll keqa me dy unë, po thuj ti. Qa me bo? Qështu e pas ka shku zoti, inshallah, i gëzon me na evlat. Qa me bo? E lova fisnike. Jo, jo, ti? O, a puna pak qëta. O, jo, jo. Jo, veç jam mjollë kesh mrena. Në shësha u bo burre. Po, po, kështë me fshi, të qëne. Sa thash hajt, po vjen aja bele, një man ka pak të punë të shpijës. E mos do ma keq për mua. S'keni vakt as me fshi, as me bo bukën. Të rrok na para bërë atë. Të rrugë disa e gujën, s'vjen arë keq. A s'pi vjen më rrehet një një katuni juve këto na prapë mi disa burre të rrok, njëna tjetrës. T'ja gjujteshat na për tu. Aja mi ka gjuhë mua të përvalcu. Aja s'kish marrë, vëlla hiq. Ti e din unë ma përpara kur zoni s'mu ka ni. As me nanën tonë gjithë mirë e kum qu. Kur për kurgjo s'jam rujt. Po aja prej si ka ardhë, veç të fol. Kam thonë ma herët, shka kesh e vesh. Veç mi hajgare ma herët me rejat e ingjësabile, dashin apo rabarë, qështu rrokëshin, këtë katuni keshin. E thari një që asha i kallëzojsha nanës, rejat e Sabilës qështu po bojnë. E në pse, kum kesh shumë e qëta e në të shpia më erdhën. Po pasha një zënë kësha pjo thonë. I thashë edhe asajna. Mos jam një zonë në barabar, të fol, e të bërtit, e mos e që zot, mi ja gjujt teshat njëna tjetërës. Se veç e sheni dy të burrit, e të dyja që këni në për shpjet juve. Ti ato e ke marrë veç me ulën e mi boj zmet asoja? A për çka e ke marrë? Duke ko morën veç me nejt. Se aja pri si ka orë veç ullë, i që të ma një kofe në mi boj zmet asoj. Veç aja me thonë hajde, ta qes një kofe. Ja, ja, jo punë t'i keni dome. Njona bane me ren magjën, njona bane me ren kalop, njona në prabër. Po çfarë me ren, aja s'po dike kur gjo. Thash hajt masi nënës s'po s'kam mësu me gatu sene, që pe bëja në bukën ti merre fshisën, fshina i sen. Sen, veç të nejt, prej se ka orë, që është të njëjtë. Me po me ngu ato? Të thonë për tyje? Po s'kisha me ngu ato. Mati duka ndesh më të dhon, më të dhon udhë. Më të ngu tyje për ato? Do të m'ja dhon udhë dhe sejna. Po nga një misha, për po thonë, bano, një bano që shdohet. E rreni që ko hije një nusës. Se pasha një zot, që një dy të burë, të pëshe. A pëshe me drunë që qenë atë. Për kapigjiki, e na për shpia jo qaj. Oh, s'ko faj në nga që më thotë ka njëherë, ka zonë veloje me dy gra. E se i bëj dërvejën e këta, kadar, kadar. Ani në unë ti që po duke nusja, që po qenë me to? Po që shko më duke i bi nusja, bash pi qefit edhe ky se ka marrë nusën që po thu që po duket. Po e di e në që dhe që se ka marrë pi qefit unë pajtova me ardh aja këtë, po aja shumë po falë ke vëlla. Edhe prej s'ka u këtë për ju duke vetja zëj e shpis. Jo, zëj e shpis, së mbo, që ka ma ju zëj e shpis, hala s'jam mo, ne e le mo, jo. Po, qa me bo, tash ti njeri me ngu ato, për një me, që kem, unë e di që ti te sot mirë i konë, me të myt ty, me të ngu ty me shku me myt ato, larga se ty, besi kfo, ama që për tesha, ty, dje kur të poshtë, Ku, ku tha që u bo? E po veç mi ka gjujt teshat. Ku shkova Unë sa i lojt aja mi gjujti. Ku shkova më i bi tash ti, ajo tha jo, ajo i ka gjujt. Po doja veç po shtike qështu. Po E le që s'po po nejke edhe të fol atë veç të shti, veç me dalën e, e keqe. Unë s'kam qa me dalë e keqe, sa në jam që sa vjet këtë e dini, edhe ti e din edhe ai burrë jam, qysh jam e qysh kum punu deri sot. Po i bi edhe ti do të pak me këshy se e ri hajt nej det me shqu dhe Po e kum këshy kur jam fillim, hajt thysha, masi e ri sa ka ardhë, ti një maj ti ka zë qysh shkojnë senet e na po çfarë ti, e veç hase po dëke. Jo, të s'ka që shka desh në... Ore, the, ore me aqit asoj kopën. O, Elka, të theke që të mani kopën. Po kur gjë sa njëna tjetës me aqit e që kem, si Po, aje, po, si ta ti... lyp si njeri, ja qatë, pa ja s'e meritejke vëlla as kopën me qitë. Pasha zotin, oj, nuk është rosti por juve. Plot ka. Pasha zotin, kur ti posh në ashta në shpi, s'pe di tash ti, s'jem provue, po shke kanë kërshë, kur po dalë kanë veç kur pisha dikan, për lakmi mi mos si motra. Vëlla me këto ju. Kjo edhe atë burrin tem do më bë budall me këtu i ka vetja. Të e shti për mume. Jo, që kem se shte se ai burri të dyja bashkë. Ai me deshte, mos më desh ty e heq, ish, larga se ish mi ndo edhe e kish marrë tjetrën, po e ka dosht edhe po të ma ty edhe ato është puna qysh është, qysh ka ardhë puna, se bashkë për qef edhe ky se ka bo këto. E di, e di, non që më ka dosht, aman. Edhe kjo vëlla kogje dreqish. Janë ndrë mene. Jo, Se ke kina me qitë, se ke pi shpis ma beke mu. Sa ka ardhë, se ke kina me qitë ty pi shpijës. Jo, kur he, si si unë gjithë për shpisë. Qysh ke pranu ti, thuj, qysh kom pranu unë, e qato kanë më konë qashtu, fëmijën inshallah Zoti, u, si ditë jetës i jam, u, pasha Zotin, baba ki edhe ty Zoti të falë, hiç mos e ki gajle, po, po, kush të të thata, Inshallah, a ja hen gjynah ashtu më të thonë, po, e ri janë njerë e frek, kujta të shka u bo, te ajo s'u bo kërkon, hajt se ndryshon, Kur të sheh ty jetu si e mirë edhe ajo ndryshon. Valla, S'ka ka jam ma çka jam. Valla që ndryshon. Ti a ki po pri se ka orë sanë, s'prek me dur. As buk me bo në arë, me thonë. E ri, e ri, se janë nis, janë nis tashti. Po ani, unë i thash. Ani mo ku ti që, ma thash, fëmijën, s'ka qare, dishte, s'dishte, kom i bo krejt. Po, kom i bo vëlla krejt edhe, kom e thonë, a po hala punë. Unë e thash, mos e ri, ti hajtë unë be bëj bukën, ti merr atë fshi një sen, nga përshve, çfarë ti? Edhe me fshi po pritan. Po menon që e kina marrë veç me nej komën për me konë. Se ti benu me vetë, kur ke atë diton vetë, ka po punon, asan, ajo në mi kishës, së një kallëzej nanës me thonë më njerë me fjallëtia që shpo shkujt, a shpo shkuj misi, mutra, se ne, në shtë edhe nënës vetë i ka kallëzu në isa, ku pe di jone, amo mu më vike në shpi teme, mi thonë asaj, Bili bili e kallëzuva një rast, thash për ty, për ditë me pak dhe ti folë edhe une, thash që qështu thash, për ku jem konë e ri une, thash po njerë e këshyr e këshyr dikura vëllai ndryshojnë senet. Pa ajo t'ka vi tyja po punon se ka di që në shpi vet s'ka prej kurgjo sigurt. Jo, jo. Ai nëna vetë. Ai që edhe ke më konë e mira se kishin jop. Të na, të e di që që puna. Ku mi ti? Ani që kem ani? Hajtë nëj punë, nëj sen këshyr. A po të në tyje të qes një kopë në? Vëlla qetë mani. Ani. Hajtë pi. E sot edhe kje, shka me po. Jeta qështu të kuka e pa drejt. Qka me po. Boll mirë ke, që e tash ti me fjallë, me sene, ja, jo, jo, kjo, jo, me ren, jo, pa ren, vëlla e shtirë. Zoti ja boft. Ja, e lëtë të mirë. Oh, hajde, hajde. O, më pasha këtë gjumi pak që të... Zoti hajde, boft, jam lodhë. E së të më puna. Ku kjeve ti? Po, është aty. Hej, U knaqë, valloj. Jeni bo dy, punë për bani, si shpejt e më të në ditë për keni veç, të të rahen, poshtë, najtë, në për abërë, bile bile, e, ka gjazani për jo një, në për katën të bërtit aty në për abërë. Po, valloj edhe ajo shka s'po më thot. Si di ajo shka ka me mua. Shka kjo puna juve kështu, shka janë këto love, më ka zëjnë unë dhe po bërtasin në për abërë, po rrugën, pja gjuhën në teshat njën e tjetës. A jeni mirë jo? A dini ku keni ardhë mas pari? Nuk keni të nëna ju. Keni desht burë. E jo me dojnë aty në bërë, në bërë, jo një një katën. Unë e di, pa ajo Valbona, ajo është me valla, ajo të të mi ditë punë, jo me kohë mi gjujtë isha në duk pa i bosan. Po, vallaj, hajë se dhe ti se është e udhën heq. Një kryje kishit pos të dyja. Me la bot më nëna, mi një muj apo punë të ketë, edhe në fund më, më, më bërtit aty pasan heq. Po ani mara jeni dy bani punë bashkë. Herë bën njona, herë bën tjetra. Të ke fundit të doni mëre, njona bën e bukën, njona fshini, njona e qeqaj, njona i lëmtesha. Jo me do një këtë katuni aty, për dy tesha i keni la, kupqillës e bërtit. Ajo do kemi shtri kejt vetat, mos më lënë mund, as se, se një laje me bo shkatën, se dhe unë do të me bo naj sen. Po lije naj herë, no ma hongë leje, qa të lije, hajde, le ti që teshat e veta, i, i qëtën atë, mas i që tjerë. Kështu është apo ta, kjo shpi kur nuk e ka pos traditë, adet, me dalë gratë me bërtit në për o bërë. Rreni që shiko hije juve si nuse, e mos marrin vesh halki që ajo të zi shpitu. Se pasha një zot, që se avja fullë të dyja, më që të nëna ju, që? A jeni mirë, jo, qysh të burrin më, më që brinat. Po ajo e ka një natë me mu, të gjelozu diçka. Unë s'kam faj, unë bën e zoja, jam, çka mi ba asaj, ajo kur po marr ke me një unë, s'po di ke më nalë mo. Po ani ajo ma e madhe, edhe në thoft, edhe në... Edhe më ta mshu ti s'bëm ja këti dorën. Se ajo është ma e madhe, edhe është më më ti këto. Që ma më shumë e lonë dhe ma më shumë... Veç e ul kryet edhe që, po nuk e ban edhe Valbona këtë punë, se unë e një Valbonën mirë. Unë i bona të vjetë me to më duket. Edhe te pak do me nalë vetin, kjo nuse nuk ban, hop, hajt i qoj brinat edhe tash, shka të thëmë në bëhet, nuk bëhet. Ka gjë do të punë Ka mush kryet mirë ty e po. Pa i bo sa në të mu gjujtë, Jo, hajtë më se s'ma ti ka është i mu madh. sheq, s'ma ka mu sheq, po merë, merë i noti dhe i nonës. Tha vjezna që dy nuset e tua shka po bojnë. Dhe një mas vetit. No, ma jashtë kej, po të isha në për të kështë mi ka gjujtë. Pa njëre, veç vazhdoni jo. Një qitë që shtë juve, kur më së ndalni. Bile merrni në atë barbarazon, në atë delin e përkatën, pak që të në bërë, delin e udhës, shkoni ka kujshia e delin është në rrugë. Hajt, hajt se edhe te, kur po marshe me një unë, të pas ka mush kryet shumë mirë ajo. Po hajt se unë e pëlqyna ma mirë. S'ka kush me mush mu e merret, po hajt, hajt levrat. Hajt se Hajt, po inshallah shifet jam shumë një mirë. zonë edhe një herë. Hesu.